Gjatë javës së shkuar, ishin në Shqipëri disa deputet holandez, të cilët shprehen rezervat e tyre lidhur me hapjen e negociatave mes Shqipërisë dhe BE-s dhe provokuan qefmbetje zëmërim tek autoritetet e këtushme, të cilët reaguan, secili në mënyrën e vet. Dhe në këtë mes ra në sy Gramos Ruçi. Ai përmendi edhe një thënie të Winston Churchillit. Politika nuk ka moral, por brenda imoralitetit ka një moral. Kjo është e Churchillit. Dhe si ilustrim të moralit brenda imoralitetit dha vendimin e Sajmir Tahirit për të dorëzuar mandatin e deputetit. Është një çik e diskutueshme kjo e fundit apo jo? Madje më shumë se një çik. Por është edhe më e diskutueshme autorësia e frazës që i vishet Churchillit. Gërmova një ditë të tërë nëpër materiale churchilliane dhe nuk munda ta gjej një frazë të tillë. Nuk e përjashtoje që thjet e tij, pasi ai ishte shumë i dhënë pas frazave të tilla karamboleske. Por unë nuk munda ta gjej. Ta ketë shpikur vetë Ruçi vallë, apo dikush tjetër në emër e në vend të tij. Ky e fundit ka më shumë gjasa. Por Gramos Ruçi tha dhe gjëra të tjera të diskutueshme në atë rast. Fjala vjen. Nuk mund ta njollosin Shqipërinë një grup kriminalësh në Holland. E njollosin. Kur janë shumë, kur janë prej një kohe të gjatë, kur bartin tipare të sojit ton, domethënë kur krimet e tyre janë të markës shqiptare, e njollosin që ç'ke me të, është si me mafian italiane, apo si me terrorizmin islamik, apo si me të gjitha ato dukuri me nam ndërkombëtar, që duket qartë se janë pjesë e një kulture të caktuar. Kështu, krimi që ne eksportojmë jashtë kufive, nuk e bëjmë dot dalje. Ai është i yni, siç është e jona çdo gjë e brendit shqiptar që ndodh jashtë. Sepse ishte vetë Ruçi që tha gjithë mburje se në Eurosong konkurrojnë 3 shqiptar dhe jo 3 holandez. Me këta 3 shqiptar u dashka të krenohemi, se janë tanët, nësa me qindra kriminal që lënë koqen e namit të zi në për Europë, u dashka të marrim distancë. Por më e bukur e Ruçit ishte leksioni që ai u dha deputetëve holandez në lëmin e drogave. Kanabisi është një njollë e zezë për Shqipërinë, tha ai, por fara e kanabisit dhe teknologjia vjen nga Holanda, edhe tregu i shitjes kanabisit është Holanda. Mirë, po këtu Ruçi bën një ngatresë që nuk i falet, nuk është në gjendje të shquaj një diferencë të qartë në këtë drejtim midis Shqipërisë e Hollandës, apo midis Shqipërisë e Europës dhe perëndimit në përgjithësi. Ne nuk akuzohemi nga Europa dhe Hollanda që mbjellim a përdorim kanabis. Ne akuzohemi që si shtet e si shoqëri ndaçi mbyllim syt e veshët para kanabizimit të gjithë vendit, i cili u shndrua përcakon në aktivitetin kryesor të ekonomisë sonë dhe i cili, kjo është gjë më shëmtuar dhe më e rrezikshme, ju la në dorë si aktivitet grupeve kriminale. Dhe më e rënda fare, ky aktivitet që ishte i tërë ilegal, ne nuk kemi të legalizuar mbjelljen e kanabisit, u inkurajua prej strukturave shtetërore, policia që do duhej ta luftonte këtë aktivitet kriminal, na u bë garante e tij. Ky është problemi pra me rastin shqiptar. Është si me prostitucionin, të cilin Ruçi e përmendi gjithashtu. E përmendi për ta denoncuar si duguri. Por edhe në këtë pikë ja fut kot, nëse ka çupa e gra që prostituojnë e që e bëjnë këto me dëshirën e tyre dhe në mënyrë legale, ky nuk ka pse të jetë një problem i ynë. Problemi ynë janë çupat që gënjehen, apo në rastin më të keq që u rrëmbehen familjeve nga duart dhe detyrohen të prostituojnë. Problemi ynë do të ishte sa më shumë nëse bandet kriminale që kanë në kontroll prostitucionin kanë edhe mbrojtjen e policisë. Kjo është diferenca midis Shqipërisë dhe Hollandës, i dashur Ruçi. Holandezët, por edhe të tjerë në perëndim, nuk e ndalojnë as prostitucionin, as drogat, as bastet, as bigjozin. Ata ndalojnë shfrytëzimin e prostitucionit, kontrabandën e drogave, përfshirjen e fëmijëve në aktivitete të tilla, e tjera. Nësa ne, shqiptarët, jemi rast tjetër, dhe prandaj leksionet të tilla janë krejt pavend, sidomos kur u jepen holandezëve. Ky ishte monologu për sonte dhe tani le të fillojmë.
Unë nuk I njoh vetes në një talent për të admiruar njerëz të tjerë. Nuk e them burri këtë, përkundrazi. Edhe këtu në qytet janë shumë të pak njerëzit që I admiroj, dhe një nga këta është Xhevat Lloshi. Shumë faleminderit që jeni këtu. Të cilin unë e admiroj për, ose po drejtojmë direkt ju admiroj për edhe për nervin akademik, por edhe që nuk jeni akademik. Se Xhevat Lloshi përbëj vasinet gjithë atyre që nuk e din, nuk është akademik. Në këtë Shqipërinë tonë ku kush nuk është bërë akademik, por nuk ka vënd për Xhevat Lloshi. Përse të gjithë kështë një hyrje ime që nuk ishe ftesë për ju të merrni pjesë në këtë lloj diskutimi. Kështu ju falenderoj edhe njërë që jeni këtu. Ju falenderoj unë që më keni ftuar. Mua vjen keq, është herë e parë që vjen keq, që bisedat këtu në Provokacija janë 20 minutë, sepse unë e di që bashkë mund bisedonim gjatë dhe për shumë gjëra. Edhe ne kemi zgjedhur sot bashkë, kemi marrë vesh me profesor Xhevat që të flasim pak për mënyrën se si flitet shqip në hapësirën publike, në sferën publike, në për televizione, në për gazeta, por edhe në atë hapësirën fizike publike. E nuk di, cila është gjë e para që do thoni ju lidhur me këtë temë? Për t'ju përgjigjur kësaj pyetje, mua më duket ta nis nga një kënd tjetër që të dalë qartë. Ne flasim dhe sigurisht flasim për gjuhën shqipe. Tema të radhë është për ato që quhet komunikim publik. Por përpara se të flas për komunikim publik, mua më duhet të hedh poshtë një dy gjëra, të cilat pengojnë për të kuptuar komunikimin e sotëm publik. E para është kjo. Ka një shekull e gjysmë ose gati 2 që lëvrusit më të mirë të Shqipës, përfaqësuesit më të mirë të kulturës shqiptare, po punojnë për një gjuhë letrare, për një gjuhë të shkruar, ose që pas kongresit të rishkrimit quhet gjuha standard. Po e përsëris, ka më shumë se një shekull e gjysmë, po thuaj 2 shekuj që punohet. Kjo do të thotë që sot nuk jemi më në gjendjen e një shekull e gjysmë e 2 përpara. Mirë po, edhe nga vetë gjuhëtarët vazhdojnë të përsëriten dhe të punohet në disa fusha të cilat janë tërësisht kapërcyera. Po marr një thënie. Thonë dhe përsërisin vazhdimisht akademik në shkolla, në gazeta të tjera, që gjuha e pastërt, gjuha e pasur, gjuha shprese, gjuha e fuqishme është gjuha e popullit. Kjo nuk është e vërtet. Në kohën tonë nuk jemi më një shekull e gjysmë përpara. Unë dëshiroj t'ja vërtetoj këtë me botime të kohëve të fundit. Po ju vetë kur jeni bindur për këtë gjë? Ka kohë që jam bindur dhe ka kohë që flas për këtë gjë. Domethënë edhe një herë, hiqeni nga mendja se gjuha e pastër, e shprese, e kështu me radhë është tek gjuha e folur e popullit. Kjo sot, po them sot, nuk është e vërtet. Do t'u jap 2 shembuj konkret. Kam një libër të botuar më 2015, në të cilin ka një pjesë me një fjalor të mbledhur nga goja e popullit. Dhe thuhet këtu, përpara se të janë fjalët, thuhet: ky fond fjalësh mendojmë se kanë rëndësi për të evidentuar në mënyrë që të mos birren në rrjedh të kohës. Një pjesë e tyre edhe janë lënë jashtë përdorimit pa shumë arsye nga folësit e Shqipës. Dhe tani pas kësaj deklarate vjen fjalori. Unë kam marrë shkronjën A. Ka 30 fjalë. Analiza e parë, jo më e thelluar, që bëra, më doli që nga këto 30 fjalë, 18 janë thjesht turqisht, 4 janë serbisht. Domethënë pa analizuar dhe ato 8 tjerat, në këto 30 fjalë, 3 çerekët nuk janë as të pastra, as të bukura, as shprese atëherë. Ku janë fjalët që këto fjalë duhet i ruajmë me çfarë duhet të ruajmë për këtyre? Të ruajmë turqizmat, nuk duhet të përmend emra, sepse nuk duhet ta zhvendos çështjen e emrat. Ju them vetëm kaq. Jemi në 2015. Vazhdohet po me këto fjalë që unë i quaj një propagandë populiste, një mitologji e kapërxyer, një formë që ka marrë, si thua bile, edhe dashamirësinë e njerëzve. Hiqni mendjen nga kjo. Do t'u jap një shembull tjetër, akoma më të fortë. Është botuar një fjalor përsëri i fjalëve popullore. Dhe dikush ka bërë recensionin për këtë botim. Dhe midis të tjerash, për këtë çështje që pra gjuha e popullit është gjuha e pastër, gjuha e pasur e të tjera, shkruan midis të tjerash, po e lexoj, thotë: shumë prej fjalëve që përfshihen në fjalor, duke qenë se vinë
nga një të marrë çik syzet e tjera, se janë pak të vogla këto shkronja, duke qenë thot se vinë nga një treva nësore e përgjithsisht burimore, to janë thash fjalët populiste, propagandiste e të tjera, në mos tjetër të pandikuara ende nga rrjedhat e fjalëve të huaja të panevojshme. Mund edhe të pasuroj në fondin e fjalëve shqipe kundër fjalëve e termave të huaj të shumt. Atëherë edhe një herë, këto fjalë janë marrë nga një e folur ansore që ka ruajtur pastërtinë dhe këto mund të na shërbejnë sot për të ndihmuar që të mënjanojmë fjalët e huaja. Ja tash unë do t'ju them, cilat janë këto fjalë? Brezare, endatore, lënore, mashkullore, malmadh dhe vraptar. Tash nga një shqyrtim serioz, del që asnjë nga këto 7 fjalë nuk mund të shërbej për të zëntuar fjalët e huaja. Mashkullore kemi. Po do më lejoni të them fjalën e 7. Një fjalë, pra, që do të shërbej e marrë nga gjuha e pastër dhe popull dhe e pasur, që do të shërbej për të zëmëcuar fjalët e huaja. E dini cila është e shkruar me të zeza? Pordhaman. E kuptoni ku kemi katandisur. Domthonjë, kjo është një propagandë bajate. Mitologji romantike e ka përcyer, nuk është e vërtet. Pse me këto fjalë do ta bëjmë shqipen sot ne? Atëherë përfundimi i parë. Të heqim nga mendja këtë mënyrë arsyetimi, e cila nuk është e vërtet. Unë kam shqyrtuar 7 vëllime të një botimi shumë serioz, që quhet dialektologjia shqiptare. 7 vëllime. Në to, për çdo punim dialektor, pra nga gjuha e gjallë e popullit e pasur e shpresë të tjera, ka nga një fjalës, ka një leksik. Unë i kam shqyrtuar të gjitha. Është shqetësuese. Janë të mbushura plot me turqizma, me slavizma dhe me greqizma. Ku është kjo gjuhë e pasur? Jo, ai fjalori është fjalori i madh, thoni gjuhë shqipe. Që unë e përdor shpesh në tavolinë. Po. Bëj mirë që e përdor? Bëni shumë mirë që unë do ta them tani se çfarë duhet bërë. Po tash duhet të them gjendjen si është. Po, urdhë. Ka aty gjëra që juve ju vrasin syrin, Jo më vrasin syrin. Unë kam shkruar shpesh, ka gjëra që janë bërë gabim. Ka gjëra të gabuara. Ne kemi nevojë ti ngreqim. Dhe për fat të keq, ka me qindra fjalë që nuk përdoren. Janë fjalor dhe janë jo nuk përdoren, por janë të papërdorshme. Jo, po ka dhe fjalë që janë të dhëna krejt gabim. Nuk janë ashtu, s'është e vërtetë që është ashtu. Kjo është një punë e vazhdueshme që duhet ta bëjmë, se i thon 1980, ëh. Domethënë bëhet nga 40 vjet dhe pas 40 vjetësh në çdo vend botës fjalorët përmirësohen. Tani ku e kisha fjalën? Atëherë, të heqim dorë nga kjo mitologji dhe të kthehemi dhe të themi që çështja themelore, tek e cila duhet të përqendrohet vëmendja e të gjithë atyre që punojnë në këtë fushë dhe që janë dashamirëse kësaj fushë, është të kthehemi te komunikimi publik. Komunikimi publik është pjesa e veprimtarisë kur njerëzit bisedojnë jo me njëri tjetrin në familje e kur shkojnë për të luajtur futboll ose kështu me radhë. Nuk e kanë fjalën për këtë punë. Njerëzit kanë të drejtë të flasin me njëri tjetrin si të duan. Por ne po flasim kur i drejtohen njerëzve të tjerë në formë publike. Atëre si rasti jon këtu. Si rasti i media, po, media, shkolla, arsimin përgjithësi, kultura, politika, shkenca, letërsia. Edhe hoxha dhe prifti. Sigurisht edhe ato. Unë për vete kam punuar për gjuhën fetare, se njerëzit janë çuditur, sepse edhe të folurit fetar është folur publik shumë i rëndësishëm për kulturën e gjuhës. Kjo nuk vjen dyshim. Tani atëherë do të them një gjë tjetër që edhe në këtë fushë dua ta hedh poshtë. Ka shumë zëra që shkruajnë vazhdimisht edhe në mjetet komunikim masiv që thonë Shqipja sot po degradohet, po zvetnohet, po prishet, po degeneron e kështu me radhë. Nuk është e vërtetë. Unë nuk e mohoj që ka njerëz përkthyes për shumë të këqij. Ka gazetar të këqij, ka politikan akoma më të këqij, të cilët kanë një gjuhë të keqe, të papranueshme. Por nga ana tjetër, kemi një Shqipe që po lëvrohet, po them, prej një shekulli e gjysmë dhe që ka arritje të shkëlqyera në të gjitha fushat, në shkencë, në kulturë, në letërsi, në arte. Pse e theksoj këtë? Sepse dëshiroj ta vënë dukje që të mos merremi tash me ca fjalë krajnore, po të merremi me trashëgimin e madhe, pasurinë e madhe që ka gjuha jon letrare, gjuha e shkruar, gjuha e fushave të kulturës. Dhe si do të bëhet kjo gjë? Atëherë, vërejtja ime themelore është që njerëzit që kanë hyrë sot, kanë të drejtë të hyjnë në komunikimin publik, nuk duhet të jenë të paditur për trashëgimin ton. Unë po ju marr vetëm një fjali sot, në lajmet e sotme. U tha, një listë e updateuar. Tash ai që ka shkruar lajme dhe ajo që e lexoj unë, po të jem përgjegjës në atë televizion, do t'i bëj vërejtje me shkrim. Çdo të thotë listë e updateuar. Pse nuk e din këta as anglishtën as shqipen?
Është listë e përditësori, them, është fare e qartë. Unë po doni ju marr fjalën e ministrit të jashtëm Bushatit dje, dhe tu tregoj që ka fjalë që ka përdorur absolutisht kot. Po ju marr një gjë më të fortë akoma. Ne kemi tani atë që quajmë karta identitetit. Ta dini, kjo është letër njoftimi. Unë kam letër njoftimin timen të vitit 1938. Letër njoftimi, thotë. Mirë, ju tek këtyre tash modës të kalojnë dhe i quajtën kartë identiteti. Anglisht është identity card, shkurt ID. Unë nuk kam asnjë kundërshtim që në kartën tonë të identitetit të shkruhej letër njoftimi, poshtë të shkruhej anglisht identity card. Shkurt është ID. Tani kryetaria më parshme e parlamentit e dini që ka folur nga prem që na të shi kemi ID. Si mund të flitet në komunim publik, në vend, hajde se s'doni letër njoftimi, po as kartë identitetit dhe thoni ID, kjo tash lidhet me një faktor tjetër. Ka modë, në gjuhë ka modë. Atëre, një nga të metat e komunikimit publik sot është ndjekja e modës. Kujtojnë se duke përdorur fjalë tuaj dhe sidomos anglisht janë të modës, nuk është e vërtet fare. Fjalët e modës janë po ashtu siç moda kalimtare, kurse ne kemi nevojë për sidomos në atë që unë do ta quajtur komunikimi shtetëror, për një gjuhë tjetër. Urdhon. Vetëm se kjo punë e modës ndodh në shumë vende, sepse edhe italianë janë në presionin e anglisht. Edhe francezët mund të jenë nacionalistë. Kjo tjetra, unë jam dakord, por unë po ju marr vetëm 2 udhëheqës, nuk po marr udhëheqësit klasik të Europës, po marr të anglisht 2 të fundit para kësaj meje. Ka qenë Tony Blairi dhe Cameroni. Unë i dëgjoja ata kur flisnin me një kënaqësi të veçantë, të dëgjoni të anglishtën e tyre dhe do ta përfundoj këtë pikë se nuk do zgjatem më tej. Ne kemi nevojë që në komunikimin publik, sidomos politik shtetëror, të kemi burra shteti, këta që flasin sot, lare pa lare, në parlament, në intervista, ose qoftë edhe në bisedat që bëjnë në televizion, ku e vetmja gjë është ta mposhtin tjetrin me fjalë qoftë edhe ulta, këta nuk janë burra shteti. Ne kemi nevojë për një komunikim publik shtetëror të vërtet, të burrave të shtetit, me dinjitet, me respekt për njerëzit dhe për kulturën e tyre. Shikoni, ka shumë gjë që duhet të diskutojmë gjysmë e kohës. Po, është sigurisht. Juve nuk jeni purist. Nuk jam, unë e kundërshtoj purizmin. E kundërshtoni, po nuk e di, për çfarë ishit kundër fjalëve turke. Jo, nuk jam kundër fjalëve tuaja. Jam kundër shpërfilljes së trashëgimisë tonë, të kulturës tonë. Ne e kemi kulturën tonë. Kjo do të thotë që unë s'jam kundër, unë po ju marr një gjë shumë të thjeshtë. Është përdorur vazhdimisht fjala fizibilitet. Unë kam pyetur në fakultetin e historisë e të filologjisë, atje ku janë gjuhët e huaja, dhe i kam pyetur studentët të gjuhës, ç'do të thotë fizibilitet, asnjë nuk e dinte. Unë nuk jam kundër fjalës suaj, po si përdor ti një fjalë që nuk e di? E dyta, tash të kthejmë te kjo që po ju them, që kemi tani 20 vjet përpara, në një fjalor, është të shkruar fizibilitet zbatueshmëri. Çfarë të keq e kanë ta shqiptar që s'duan ta kuptojnë fjalën që se kuptojnë? Thuaj më, kjo është e zbatueshme. Fizikul do të thotë zbatueshme asgjë tjetër. Dhe ta mbyll këtë pikë, për këtë arsye, mes të tjerave që thash, jo vetëm që kemi autor, lëvrues, shkrimtar, shkencëtar e tjerë që kanë një trashëgimi të madh të pasur dhe duhet patjetër ata që merren me komunikimin publik, ti lexojnë vazhdimisht, ti përvojnë, por ka dhe një zgjedhje të thjeshtë. Merrni fjalorët. Ka sot për shkak ka 2 fjalorë të mëdhenj, anglisht shqip dhe turqisht shqip, mbi 70.000 fjalë. Pse nuk i hapin një herë? Ja ku është fjalori, hapini. Domethënë, këtu nuk është puna se përdoret fjalë huaj, janë njerëz të paditur edhe në gjuhën e huaj edhe në gjuhën shqipe. Ky është problemi im themelor. Profesor, po me gjithë vërejtjet që ju mund të keni, për nuk e di, përqendrime që mbahen sot ndaj gjuhës shqipe. Nuk e di, po lejo vetes të jap një opinion. Sipas me gjuha shqipe që është folur këto 30 vite të fundit, për shkak të rrethanave të lirisë, ku njerëzit edhe kanë eksperimentuar, ku ajo gjuha autoriale më duket më e pasur. Mua më dukur, nuk e di, një nga periudhat me gjuhë shqipe më të mirë, pavarësisht teprimeve. Po unë pikërisht këtë gjë po përpiqem të argumentoj. S'është e vërtetë që gjuha ka shkuar duke degraduar. Kjo nuk është e vërtetë. Unë nuk mohoj anët e meta dobësit, këtë nuk e mohoj, po nuk është e vërtetë që shqipja është bërë më e pasur, më e bukur, më shprehse.
ne sot kemi, pavarësisht, unë nuk i mohoj të metat, por them që është një gjuhë e cila përballon sot të gjitha, po të themi përkthimet, shkencore, filozofike, sociologjike, psikologji, çfarë doni ju, është një gjuhë e zhvilluar. E keqja e komunikimit publik është se hyjnë në këtë komunikim njerëz me përgatitje të dobët, nuk e njohin kulturën e Shqipës, nuk e njohin trashëgiminë e madhe që kemi në të kaluar edhe sot e kësaj dite. Ndër aktorët publik, cilët janë më të rëndësishëm në këtë diskutim që ne po bëjmë? Janë politikanë, gazetarët, nuk e di, klerikët, mësuesit, prindrit? Nga pikpamja praktike drejt për drejt janë politikanët dhe gazetarët, drejt për drejt. Kurse, si të thua, në sfond, në rrënjë, më të rëndësishmet janë mësuesit. Ne kemi një përgatitje shumë të dobët të mësuesve, jo thjesht atyre që japin gjuhën shqipe. Sepse dhe me ata, unë për shembull, nuk mund të konceptoj se si drejtori, komisioni lëndës, drejtoria arsimore e tjera, pranojnë në klasë një mësuese e cila jep gjuhën shqipe dhe ju thotë që marrin foljen, unë jam, ti je, ai është. Dhe pasi ju thotë nxënësve kështu, vetë thotë ai a. Kjo duhet të marrë fund. Nuk mund të lejohet më në shkollë kjo gjë. Si i thua ti nxënësve është dhe pastaj vetë thua ça aty. Është e papranueshme. Në asnjë vend të botës nuk pranojnë gjëra të tilla. Shikoni, mua më ka bërë një gjë përshtypje, nuk e di nëse jam i saktë dhe ju, nuk e di, mund të jepni edhe opinionin tuaj. Unë kam parë që fëmijët jashtë, në Itali, po edhe në këto vendet anglofone, anglisht folse, flas me shqip. Fëmijët e kanë gojën më brisk. Kanë aftësi shprehëse më të mëdha se sa fëmijët tanë. Unë shoh në televizion fëmijët tanë që nuk e di, janë në nivele belbëzimi ndonjëherë, megjithëse janë ndonjëherë dhe adoleshentë, dhe kanë bërë, nuk e di, 8, 9, 10 vite shkollë. Shpjegimi është i thjeshtë. Unë dëshiroj që gjithmonë kur flasim të bëhet një dallim shumë i rëndësishëm ndërmjet kësaj ane që po flasim, gjuhës kultivuar, të lëvruar etj. Dhe gjuhës së folur të jetës përditshme. Gjuha e folur e jetës përditshme në kohën tonë ka një tmerrje shumë të madhe, që ka një rënje të madhe të kulturës gjuhësore. Për fat të keq, kjo rënje e madhe është shpërngulur në gjuhën e diskutimeve në televizion edhe në parlamente tjera. Domethënë, ato kanë rënë në këtë nivel. Ky nivel për fëmijët sot është i vështirë, jo sepse nuk bën punë shkolla, po sepse vërtet familja dhe shoqëria rreth rrotull, po flasim për gjuhën e folur, ka një rënje të madhe të nivelit të kulturës. Domethënë, përdorimi i fjalëve të ndyre, të shpifura, është bërë mod, e bën gjithë lezet. Këtë gjë ne duhet ta kemi parasysh, jo për t'i sharë, po për të ngritur punën tonë. Ju jeni kundër përdorimit të fjalëve të ashtu quajtura të ndyra në publik? Nuk jam kundër në publik, po, është ndaluar. Do të them edhe një. Ndaluar nga kush? Ta them unë, pse. Tek ne ka një keq kuptim shumë të madh lidhur me atë që thatë ju. Pas ndryshimeve që ndodhen pas vitit 1991, ne themi erdhi demokracia dhe kemi të garantuar lirinë e fjalës. Kjo është një gënjeshtër. Nuk ka liri fjale. Edhe në kushtetutën tonë nuk thuhet liri e fjalës. Në asnjë kushtetut të botës nuk thuhet liri e fjalës. Thuhet liri e shprehjes. Demokraci do të thotë e drejta e njeriut për të shprehur mendimet e tij, qoftë edhe në kundërshtim me qeverinë. Po jo liri e fjalës. Fjalët nuk lejohet të përdoret si duash. Merrni Shtetet e Bashkuara, ka ligje të posaçme. Domethënë, në kodet e gjithë botës ka nene të caktuara që nuk të lejojnë ta shash, ta fyesh, të përdorësh fjalë të ndyra kundër tjetrit. Janë të ndaluar. Filmat e Hollywoodit janë mbushur me fjalë. Prandaj edhe filmat e Hollywoodit i ndajnë, ta dini, unë nuk e di tek ne apo jo, unë kam parë në shumë vende ka kartela në të cilën thuhet ky film është me fjalë të ndyra, domethënë e thot ai ta keni kujdes dhe i vën pull të kuqe. Kështu është në të gjithë botën. Domethënë, nuk është e vërtetë që më duket si duguri e përhapur mua në filmat e Hollywoodit. Jo. Edhe në filmat që janë filma kështu edhe didaskalike edhe për fëmijët. Jo, nuk fjalë të ndyra jo. Ka ndonjë fjalë që e ka humbur, për shembull, do them një fjalë që tek ne i themi ne është desemantizuar, ka humbur kuptimin. Për shembull, korçarët, kur flasin me njëri të thonë "temënore". Askush nuk e mendon që është sharja, është desemantizuar. Duhet keni kujdes se në gjuhë tjetër, ajo fjalë, siç thash, asnjë shqiptar kur i thot njëri "temënore si u bë kjo punë kështu", nuk mendon që ky po shan.
Kto janë fenomene gjuhësore, nuk do t'ju bëj, se mund t'ju bëj leksionet të tëra për këtë punë, por atëre ne jemi detyruar të themi kështu. Komunikimi publik duhet t'i menjanoj fjalët të cilat me ligj, me kod dënohen. Nuk ke drejt ti ta fyesh tjetrin. Nuk ke me ligj dhe dënohesh. Dhe s'duhet këtë komunikimi publik të tilla gjëra. As në parlament, as në mjediset e tjera publike. Aq më tepër në shkollë. E dyta, unë nuk them që të bëjmë polici gjuhësore në asnjë mënyrë. Unë them të punojmë sa më shumë për të ngritur kulturën e njerëzve, po e them gjën që e përsëris me mira edhe, po marrim anglishtën që thoni globalizim. E di pse kemi këto dukuri jo të mira në gjuhën shqipe, nuk dinë mirë anglisht. Kjo është gjithmonë. Nuk e dinë anglishtën. Këta njerëz përdorin anglishtën pa e ditur, po jap një gjë për të qeshur. Ka dy fjalë anglisht që dallohen midis tyre për anglezin. Shqiptarët jo, flash dhe flash. Shqiptarët thon flash. Megjithatë aty shkruajnë flash. Flash anglisht i thon mishit ore. Edhe thonë flash informativ. Një anglez do thotë, çdo më thënë mish informativ. Prandaj, doni të mësoni anglisht, mësojni, shkruajni si anglez do flash dhe lexojni flash, mos thoni flash. Nuk dini anglisht. Po them, prandaj, doni të dini më mirë shqipen, të mësoni nga trajtimi i shqipit dhe mësoni mirë gjuhët e sotme tuaja, sidomos anglishtën, të kuptoni ç'kuptim ka kjo fjalë në anglishtën. Gjë, kemi edhe 2 minuta kohë dhe unë kam veçuar, ju nuk e dini këtë gjë, jo, nuk e di, s'ka rëndësi. Nuk ishte pse ta dini se nuk ishte një surprizë. Kam marrë nga gazetat sa fotografi, mendimin e regjisë i kaloj me radhë. Shikoni. Kreu spion me rus, 2 pika. SBA e Britania Elmuan Skripal. Ai Skripal, ka emrin Skripal, po duhet të thënë Skripali. Tani nuk e di. Po, ka një fenomen, kjo është mod. Një mod që jo mua, po shumë vetëm nuk u pëlqen. Ne kemi hequr, nuk e di se çfarë mode e shëmtuar, por kemi hequr dorë nga lakimi normal si në gjuhën shqipe i emra për ne. Do thotë për shembull, i than presidentit Bush, i than dhe vetëm Bush, nuk thon Bushit, nuk thon më. Bile kanë filluar edhe emrat shqiptarë, ti bëjnë domethënë mbi emrat, sidomos shqiptar, të mos i lakojnë. Kjo është një sëmundje, asgjë tjetër. Se do ta heqim këtë mundësi që ka Shqipja të trashëguar për mijëra vjetësh. Ne jemi gjuhë i themi heptimore. Një tjetër. Zëmërimi për censurimin e videove të 30 vjeçare sulmos zyra dhe YouTube. Është e njëjta YouTube. Jo, do të them, jo, kjo nuk është e njëjta gjë. Nuk dëshiroj të bëj leksione të gjata, por do të dini këtë gjë. Ka fjalë të huaja. Ka edhe citimet huaja, jo fjalë të huaja huazime. Kjo YouTube është citim. E shikoni që e ka vënë në thonjza? YouTube, kjo gjë ka qenë gjithmonë. Merrni për shembull latinishten. Për shembull, në librat, edhe në literaturën e zhvilluar, për shembull thotë, kjo është një gjë sine qua non. Është latinisht dhe të gjithë e dinë që kjo është latinisht, nuk është gjuhë shqipe. Kështu që këtu është korekte, thoni ju? Këtu është korekte, po e vuri në thonjza, ose po e shkruajti me kursive, atëre unë të them ty që kjo nuk është shqip, ta kam treguar. Kjo është arsyeja që vjen thonjzat ose vjen me kursive. Një tjetër, McMaster. Sipas jush duhen shkruar si që Ky është një problem tjetër i ndërlikuar. Tani kemi fusha në të cilat detyrimisht do të shkruhen ashtu siç janë. Për shembull, në titullin e librit ku vjet autori. Ne duhet ta shkruajmë sepse për shembull kam përkthyer një libër tash. Gail Forman. Ti nuk mund ta shkruash atë atje siç shqiptohet shqip, sepse ky libër vjet është botuar në Shtetet e Bashkuara. Dhe në qoftë se unë ja bëj emrin sipër autores si në gjuhën shqipe, asnjëri s'e merr vesh cila është kjo në anglishtën. Atëherë në këtë rast ose marrim për shembull në punimet shkencore, në fund janë ato që quajmë citime. Në asnjë mënyrë citimet nuk duhen shkruar shqip. Në rastet e tjera, në përdorimin e përditshëm për fjalë të cilat nuk njihen. Për shembull këtë gjë nuk e di njeriu si do të lexohet. Atëherë ka dy zgjidhje, ose ta japim në origjinal dhe në klapa të shkruar shqip, ose e japim shqip dhe në klapa të përdorur në gjuhën e huaj. Që shqiptarit kuptoj për çfarë bëhet fjalë dhe të di ta shqip, sepse e dini çfarë. Ka folës në televizion, nuk din fare të lexojnë emrat e përveçën. Ja japën dhe nuk e keni idenë se çfarë marrëzira shqiptojnë. Nuk duhet ta lejojmë këtë gjë. Ai që përgatit lajmin për ta dhënë aty, le t'ia shkruaj në klapa si lexohet shqip. Sepse për shembull, deri edhe qytetet e shtetet e botës i shqiptojnë në mënyrë, për shembull, Haga që i themin e kam dëgjuar në televizor. Aja thot, çfarë aja, më çdo thot aja.
Gjatë, do vini edhe javën tjetër për të vazhduar të bisedë këtu e Kur të keni dëshirë. Po, si shikoni, biseda është e gjatë, nuk është aq e thjeshtë, sepse vetë dukuria është shumë e ndërlikuar. Prandaj duhet juftoj edhe javën tjetër. Bile duhet kërkoj, nuk e di, gatishmërinë tuaj edhe për herë tjera kur nuk e di, kur të gjem në një temë me cilën mund të vjen dakord. Kur të keni dëshirë. Mirë, atëherë qysh tani po filloj të bëj agjendën e javës së shkuar. Profesor Xhevat Lloshi do të jetë i ftuar ime për javën tjetër, edhe kjo është një kënaqësi e veçantë për mua. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu. Unë ju falenderoj sepse kjo është një nga mundësitë për të ndikuar mbi opinionin publik, të tërheqim vëmendjen. Jo të bëjmë punën e policit, po të bëjmë që ta duan këtë gjë. Thank you very much. Dhe unë sipas modës së shëmtuar do t'ju përgjigjesha, okay. I ftuari ditë do të jetë një kolegu i Armand Shkullaku. Do flasim për politikë. Me Armand Shkullakun, shumë faleminderit që je këtu. Do flasim për çështjen politike të ditës. E di shumë mirë edhe unë edhe Mandi që për këtë gjë flitet në gjithë studiot e televizionit shqiptare, por nuk mund të injoroja dhe kështu nuk mund gjej person më të përshtatshëm se Armandi për ta bizeduar këtë gjë. Mandi, le ta fillojmë nga lajmi më i fundit, nga përgjimi që është publikuar, përgjimi i vëllait ministrit brendshëm Xhafaj me një trafikant, paktën ky është pretendimi i Partisë Demokratike që ka publikuar përgjimin. Sipas teje, ky përgjim shton diçka të rëndësishme në këtë ngjarje? Për mendimin tim, nuk është se shton diçka të rëndësishme, përveç se përforcon ose thekson atë shqetësim që është ngritur që në fillim. Që kur në Shqipëri ka persona të cilët dihet botërisht që janë me rekorde kriminale, pjesëtarë të organizatave kriminale, të ndjekur nga drejtësia në vende të tjera apo dhe të dënuar me vendim formës prerë, siç është rasti konkret, këta janë individ që duhet të jenë gjithkohë në hetim policor, duhet të jenë në mbikëqyrje për të mos shkuar më tej, për të thënë që janë persona të cilët nëse ka dënim formës prerë duhen njoftuar autoritetet e vendeve përkatëse për vendodhjen e tyre. Pra janë kontingjente që policia duhet t'i mbajnë në vëzhgim. Për më tepër rasti bëhet më i rënd, po të kemi parasysh specifikën që bëhet fjalë që ky individ duhet të ishte në mbikëqyrjen e institucionit që drejtohet nga i vllai i tij. Po duhet ishte, kur thoni duhet ishte, çka keni parasysh? Duhet ishte, pse duhet ishte? Për një arsye shumë thjeshtë, sepse mbi atë person ka një akuzë të rëndë, jo akuzë, ka një vendim të formës prerë gjykatës italiane. Pra, akuzohet për trafik ndërkombëtar droge dhe pjesëmarrje në organizat kriminale. Për këtë arsye është dënuar me 7 vjet e 2 muaj burg. Ky person, i cili aktualisht është dënuar mungesë, i cili aktualisht gjendet në Shqipëri. Duke pas parasysh pra të kaluar ti, duke pas parasysh dhe lidhjet e prezumuara politike që unë jam i sigurt që i vllai i tij nuk ka ndikuar në aktivitetin e tij më mbrapa, çdo njeri është moshë madhore, është përgjegjës për veprimet e tij, por indirekt besoj që policia e Vlorës, agent policisë kanë qenë shumë të përmbajtur për të ndjekur, për të monitoruar, për të kontrolluar, pse jo dhe për të kapur vllain e ministrit brendshëm nëse ai vazhdon, siç del nga përgjimi, ushtron këtë aktivitet edhe në Shqipëri. Gjën, nëse ti do ishe ministri i brendshëm, e kam menduar edhe vetëm në këtë situatë, edhe do ndodhë në rrethana analoge. Vllai jot larg qoftë, unë se unë ta njoh dhe vllain, prandaj them larg qoftë. Po nuk ka për qelluar sepse nuk e dihet. Nuk e dihet asnjë. Nuk vëm bast me këto që po dëgjojmë. Me aktivitete të tilla nuk besoj se mund merr ndonjëherë. Po le ta mençojmë një situatë kështu, për qëllime diskutimi. Edhe Armand Shkullaku është ministri i brendshëm. Kjo jo larg qoftë, kjo afër qoftë, apo larg qoftë edhe kjo, që ti je ministri i brendshëm. Jo. U s'kam ndërmend të jem ndonjëherë, po e përjashtoj, pasi do qoftë as larg as afër nuk mbetemi te supozimi. Dhe vllai jot dënohet nga gjykatë italiane. Ndërkohë në Shqipëri nuk ka ardhur as njoftimi dhe unë nuk e kuptoj pse nga Italia nuk ka ardhur njoftimi, ky është muhabet vetë, por nuk ka ardhur as njoftim. Ti çfarë do bëje?
Përpara se të marrësh një detyrë kaq të rëndësishme, sigurisht që ky është një problem që ti duhet ta zgjidhësh me veten tënde në radhë parë. Kjo është e para. Problemi i dytë që do më bënte të mendosha shumë gjatë përpara se ta pranoja këtë detyrë, kishte të bënte me faktin që unë nuk do isha ministri i brendshëm i një qeverie model në qeverisjen e saj takon, si të thuash, kësaj fushë. Do isha pjesë e një grupi politik që ashtu si vllai im kishte afërsisht 20 individ të ngjashëm me rekorde kriminale, të ndjekur kryesisht nga drejtësia në vende të Bashkimit Evropian, të cilët u bën pjesë e parlamentit dhe janë nxjerrë faqen edhe partisë që më ka bërë ministër, por edhe qeverisë. Pra, ne na rezultuan deputet, kryetar bashkisht në fillim ishin të gjithë njerëz hallexhi, emigrantë që kishin ndruar emrin për çështje letrash, njerëz që kishin pas probleme si gjithë shqiptarët e thjeshtë, po që i rinin pranë popullit dhe elektoratit, dhe në fund doli që ishin të gjithë persona me rekorde kriminale. Xhafaj nuk ka lidhje me këtë tipologi. Jo, nuk ka lidhje, por duke qenë pjesë e një grupimi të tillë, dhe duke patur një problem të tillë që askush do ta dëshironte brenda familjes tënde, familjare dhe politike, pra këtu po flasim që litari i ri i varur në këtë shtëpi, në shtëpinë politike flas. Dhe kur e vë kokën edhe duke bashkuar shtëpinë tënde familjare, ndjeshmëria e opinionit dhe publikut është shumë e madhe dhe se ç'mund t'i takonte ministrit në këtë rast. Pra, unë mendoj që pas sqaruar të çështje dhe meqense më pyetet nëse do isha unë ministër, unë përpara se të merrja detyrën, do të njoftoja nëpërmjet kanaleve zyrtare drejtësinë italiane, që shiko, vllai im është dënuar në Itali me këtë vendim të gjykatës shkallës lartë. Ai gjendet sot këtë do duhet ta bëni, po në Shqipëri. Ti do ta bëje? Do duhet ta bëje. Po përndryshe s'do e merrja atë postë, çfarë po ndodh? Jemi përballë pozitës, prandaj thash ti solla dhe arsyet politike që të detyrojnë të jesh i kujdesshëm. Pse? Sepse ky nuk është rasti i parë. Për më tepër kur ka ardhur dhe mbas Fatmir Tahirit, që është kulmi, pra duhet të kesh patjetër pasërtin dhe garancinë 100% që nuk do të dalin probleme të ngjashme gjatë mandatit tënd. Këtë po e penalizon vllai, të paktën të mos sjellme edhe një kontekst politik që ta penalizojë ai. Jo, se konteksti politik është kryesori. Se po të ishte një kontekst politik me standarde të larta, sigurisht që ky rast do të ndryshonte. Mund të quhej një përjashtim dhe ne të gjithë do thoshim që shiko. Ka qelluar, i qellon njeriu, mund të jetë fatkeqësi, s'mban përgjegjësi për veprimet e vllajt, por ky është rasti i parë që ndodh. Por ky është ministri që ka pasur Fatmir Tahirin. Kështu që do kur një ministër i brendshëm akuzohet për pjesëmarrje direkt vet në një grup të organizuar kriminal dhe për trafik droge, edhe ai që vjen pas me dashën e padashën e tij mban barrën edhe të partisë, pa diskutim. Unë kam frikë në këtë histori se mos nesër fillojmë e kuptojmë se mos kemi bërë gabim, sepse bëmë aki që ky mund të dërohet t'ja vetë dorëheqje. Unë nuk e di ky përgjimi duhet parë autenticiteti, duhet parë shumë gjëra, po tjetë e vërtet, unë besoj që ministri, edhe nëse është fjala për tani, ti e di mirë, ke informacion, është fjala për një nxizim që është për tani? Jo, nuk kam informacion, por nga konteksti, më lindi dyshimi që bëhet fjalë që është tani, sepse ai thotë që jemi keq këto kohë, e ke parë që po na sulmojnë shumë ata plerat, qofse përgjimi është i saktë. Jo, këto kohë është sulmuar edhe më parë, për të vllajin jo. Për të vllajin, mbasi është bërë ministër, e kanë sulmuar këto kohë. Përpara është sulmuar për fotografitë me Enver Hoxhën, hetus i sigurimit shtetit e tjerë që kanë qenë sulme, po themi, politike. Kurse në këtë rast kemi të bëjmë me një akuzë konkrete. Po, për mu pak rëndësi ka data, domethënë, do dalin elemente. Nëse edhe ky përgjim ka të bëjë me kohë kur ky është hetuar, nuk e di kohë caktuar. Kur nuk ka qenë Fatmir Xhafaj ministër, nuk ka asnjë vlerë. Por nëse është bërë gjatë kohës që Fatmir Xhafaj është ministër, sigurisht që ka vlerë. Atëherë edhe unë po them këtë, nëse provohet autenticiteti i bisedës, edhe provohet që është i vllai që po komunikon me njëri që është trafikant, unë besoj që ministri nuk e merr gjetet vetë se t'japi dorëheqjen. Edhe nëse jep dorëheqjen në këto rrethana, jemi okay, s'kemi asgjë për të folur. Por nëse ky jep dorëheqjen rrethana me fjalë pa këtë ngjarjen e fundit, pa u provuar autenticiteti i kësaj, pa provuar që është vllai i tij, pa provuar që ai është trafikant.
Mua do vide keq sepse kam përshtypjen që nesër mund na dalë, ore, ç'është mua bëhet shumë arti. Po shoham një ministër që ishte një nga gentlemanët e qeverisë, ishte një nga më suksesshmit, po vinë ta mbinar edhe rendin dhe ta pushojnë përse për vllajën e vet që ka bërë një lejthitje para asaj bie 18 vjetësh, e ndërkohë është dënuar mungesë. Ne s'kemi se ta përshtatëm rastin që ky është dënuar mungesë edhe mund ta kenë dënuar edhe më tepër se sa duhet për shkak të faktit që është shqiptar. Po ku di gjë tani? Nuk kemi pse gjykatat italiane. S'ka rëndësi, nuk i më sajt, mund të jenë gjithë këto elementë që thoni ju. Kështu që kanë frikë se mos bëhen pishman. Pishman nuk është ndonjë se do të zëvendësoj dikush tjetër, kupton po. Pa diskutim, po ky është problemi si thosh edhe unë vet personalisht e kam vlerësuar në veçanti punën e Xhafajt menjëherë mbasi mori ministrin e brendshëm. Ka qenë nga ministrat që unë kam dhënë not maksimale. Problemi është që nga njëherë, prandaj solla dhe kontekstin politik, kur mbushet kupa, do thoshe Rama bashkë me të thatin digjet dhe i njomi, pra druri shtrëmbë kur rrëzohet, merr me vete dhe disa tjerë. Pra në këtë kontekst, Xhafa mund të jetë viktim, jo thjesht e fatkeqësisë ti familjare, po dhe kontekstit politik në cilin u bë ministër i brendshëm. Pse them të gjë? Sepse ai sot edhe nëse video del jo origjinale, falsifikuar, etj., ai prap duhet t'japi përgjigje një pyetje shumë thjesht. Cila është? Çfarë do bësh me vllajin? Kjo është një pyetje që do japun një përgjigje që do ta jepja unë. Unë kam përshtypjen, po të isha vend aty, unë do bëja të njëjtën gjë, sepse unë nuk kam asnjë, ai vendimi i gjykatës italiane nuk ka asnjë fuqi juridike në shtetin shqiptar. Sigurisht. Sepse nuk ka ardhur asnjë kërkesë për ekstradim. Sigurisht. Sepse vendimi nuk është njohur nga sistemi juridik shqiptar, kupton? Pa diskutim. Unë nuk jam i detyruar të veproj. Ndërkohë që ai shprehur për ngjarën, që më ka thënë që kjo ka ndodhur, kjo është e vërtetë, është dënuar, mua më vjen keq që kjo ka ndodhur. Kjo nuk mund mohat që ka ndodhur. Po. Problemi është që tu nuk po flasim për përgjegjësi ligjore, sepse ju pyetën ma bën kontekstin që ore mos do ishte keq nëse ky do ta psonte për këtë gjë, nëse to nuk do ishin të vërteta etj, po do kishim thjesht një proces, pra po gjykojmë nga pikpamja morale dhe përgjegjësisë politike. Përgjegjësi morale, përgjegjësi politike. Nga pikpamja ligjore, Fatmir Xhafaj po mund përgjigjet kështu siç thatë ju. S'kam kërkesë për ekstradim, s'kam kërkesë për kërkim nga pala italiane, s'kam kërkesë për arrestim. Ai është qytetar i lirë, në Shqipëri s'ka kryer asnjë krim, mund të funksionojë, të jetojë si gjithë njerëzit e tjerë. Problemi jas përgjegjësisë morale dhe politike është tjetër gjë. Pra, kur ti e di, pra ti me veten tënde, me kosciencën tënde e di që vllai jot është dënuar për një akuzë të rëndë në Itali. Dhe ai është njëri i lirë në Shqipëri, ushtron aktivitet si biznesmen, ka bizneset e tij, ka jetën e tij etj. Dhe duke qenë ministër i brendshëm, ti vërtet nuk mund të arrestosh, sepse ai s'ka kryer asnjë krim në Shqipëri. Por, këtë e përsëris, është përpara pyetjes, ç'do bëj? Do t'i njoftoj autoritetet italiane që i dënuari AG ndodhet në Vlorë edhe me emër tjetër të regjistruar në gjendje civile, Gjergj Bakëllbashi, pra ka ndryshuar dhe identitetin, ai ndodhet në Vlorë. Unë si ministri i brendshëm i Shqipërisë, pavarësisht lidhjeve që mund të kem, unë këtë e di, mund të ketë 100 kërkuar në Shqipëri, nga drejtësia italiane që nuk dihet se ku janë, por për këtë ne e dim. Kështu që minimumi duhet kërkoj këtë gjë. Përgjegjësia tjetër, pastaj, shkon më tej nëse ka vullnetin, operacioni forca e ligjit, që u turmetua më të madhe, për të vepruar më tej, atëherë merren monitorim veprimet e tij në Shqipëri, monitorojnë bizneset, në çfarë parash janë bërë, ai justifikon aktiviteti i tij, pasurinë që ka krijuar, pra këtu hyn ligji antimafia, dhe mbasi i ke bërë gjitha këto, nëse deli pa fajshëm, jetë 2 herë ballë përpara opinionit publik. Nëse deli fajshëm, prap je ballë lart sepse nuk ke pyetur për lidhjet familjare, por ke verifikuar, pse e them këtë gjë, sepse verifikimi i rasteve të tilla duhet fillojë në radhë parë nga vetja. Pra nëse ne i kërkojmë dhe me vetting, me ligj, një polic digjet, pra nuk mund punojnë në uniformat blu nëse ka pirë një kafe me një kriminal. Pra është parë një kafe me një kriminal, ai nuk mund të jetë më pjesë e forcave të armatosura. Kështu që, po nuk u dha shembulli nga ata që duan përcjellin frymën e pastërtisë figurës policit në raport me krimin, pastaj gjithë tjetra është propagandë. Ne sot po përdorim një standard, element standardi,
Kërkojmë dorëheqjen për një gjë të tillë që ka thonë për një gjë që ka bërë vllai, që ka bërë 18 vite më parë, edhe mua m'pëlqen, këto standarde. Jo, unë kërkoj dorëheqjen, nëse video është e vërtet, sigurisht do ta kërkoja dorëheqjen. Pra nëse i vllai ka ushtruar aktivitet kriminal gjatë periudhës që Fatmir Xhafaj është ministri i brendshëm. Në këtë rast do ta kërkoja dorëheqjen. Nëse ajo video nuk është e vërtet, dhe ai është një qytetar shumë i rregullt, vazhdon punën, dorëheqjen ja lën në dorë të ministrit. Pra, nëse ai ka kjo është gjë tjetër. Ka të tjerë që ja kërkojnë dorëheqjen, dhe unë nëse është e vërtet, patjetër. Unë përsëris me një standard, le të themi moral, të botës qytetëruar, është okej, që ja kërkojmë dorëheqjen që ç'ke me thë, sepse në terma moral, njollosët figura e ministrit kur vllai vetë ka bërë gjë. Botë e qytetëruar, nuk e di a kemi një rast ngjashëm. Botë e qytetëruar që... Unë të marrë rasti këtu kemi pas ministra që janë ndjekur penalisht dhe nuk ka dhënë dorëheqjen. Ne po kërkojmë t'japi dorëheqjen një ministri pse se i vllai 18 vite përpara ka qenë... Jo, se i vllai 18 vite përpara. Përse? Jo. I kërkoj dorëheqjen nëse i vllai i dënuar në Itali, në kushtet të lirisë plot në Shqipëri, ka ushtruar aktivitet kriminal akoma. Akoma? Po. Për këtë kërkoj dorëheqjen. Kjo është e paprovuar. Nëse provohet ajo, sigurisht. Po kjo është e paprovuar deri nëse ajo video është e vërtet dhe është bërë gjatë periudhës që zoti Xhafaj. Për të vitën e fundit thoni ju. Po, unë për këtë kërkoj dorëheqjen. Ajo tjetra është dorëheqje personale. Kjo është dorëheqje që ka dhe përgjegjësi ligjore. Jo, ishte dikush një kolegu jon, Roland Qafoku, kishte bërë një shkrim edhe ai kishte një shkrim tjetër. Dhe ato 10 arsyet ai fliste për një konspiracion, për një komplot. Që përjashtohet. Sigurisht që zoti Xhafaj mund të ketë qenë një periudhë caktuar dhe syrin e ciklonit, sepse ne dim fare mirë që ai nuk trashëgoi një ministri normale të brendshëm. Ai trashëgoi një ministri ku drejtues policie, ministri ishin gjithë bërë një me bandat dhe me kriminalët. Pra, të marrësh një ministri në ato kushte, sigurisht janë syrin e ciklonit. Prek interesat atyre që deri dje ishin marrë me trafik, prek interesat politike, pse jo, prek interesat atyre që përdoreshin për fushata elektorale dhe lejoheshin të merreshin me trafik droge. Pra në këtë aspekt mund të ketë qenë syrin e ciklonit, pa diskutim. Nuk e përjashtoj as mundësinë që edhe kryeministrin, personaliteti Xhafës mund ta ketë bërë ndihet parehatshëm, pra jo komod. Për shkak sepse Fatmir Xhafaj, nga sa e njohun të paktën nuk është ministri që merr në telefon thotë shefo, do të çojmë të Durrës se na duhet për gjushin, do të çojmë të Elbasan se na duhet për qazimin. Pra është njeriu që respekton ligjin për mendimin tim në mënyrë më strikte dhe ka një lloj autoriteti të cilin e ka fituar nga përvoja gjatë në politik. Nuk janë këto trangujt e laboratorit të Ramës që i prodhoi gjatë rilindjes që s'kishin asnjë background, asnjë emër të vënë përpara, pra nuk kishin investuar për personalitetin e tyre dhe nuk e kishin për gjë që ta vinin në shërbim të shefit. Jo. Ky nuk është kjo kategori, pa diskutim. Ne kemi një 2 minuta kohë për bisedën. Nuk e di nëse ka bërë përshtypje një gjë ose nëse je përpjekur ta shohësh edhe kështu. Është publikuar një përgjim. Ne nuk e dim kush e ka bërë përgjimin. Jo. Autoria e denoncimit është Partia Demokratike. Pra, ata kanë një përgjim. Nuk mendojnë që kjo është e tmerrshme, me vetë, lëmë njerë muhabetin, që mund të jetë dobishme sepse na nxjerrën dritë të vërtetën dhe është okej. Nuk mendojnë që kjo është e tmerrshme, që ne mund të jemi të përgjuar, ti mund të jesh i përgjuar, unë mund të jemi të përgjuar, pa leje, mund publikohen të gjëra, ndërkohë që aty mund të ketë gjëra që ne nuk do donim të publikoheshin, me çfarë tagri na përgjojnë. Kjo është diskutimi çik pasaj për te Shqipërisë. Nëse ke marrë përgjegjësi politike, nëse ke një të kaluar kriminale dhe vazhdon e ushtron përsëri, sigurisht që mund të jesh në përgjigje, mund mos jesh ti, por mund të jetë trafikanti që vjen flet me ty. Jo, ka struktura që janë të ngarkuara nga ligji për të përgjuar, nuk mund të përgjojë partia. Se kjo është e tmerrshme. Ne nuk e dim që ka përgjuar Partia Demokratike. Shkruar një shtet paralel, por ne nuk e dim kush e ka përgjuar. Dhe ne nuk e dim, fjala vjen që përgjimet për Gruevskin i bënte vetë Zaevi. Por ne e dim që kur ke qeverisje ose regjime me prija autoritariste që bëhen njësh me krimin, që janë pjesë e korrupsionit, atëherë dhe shërbimet e huaja partnerë vijnë veprim. Pra nëse e shikon që është e pamundur lëkundja e regjimeve tilla me votë, dhe ato vazhdojnë e thellojnë
inkriminimin e tyre, atëherë edhe këto forma janë alternative. Kjo është ngjarje që ka fundos maggjorancën, se është vllai i ministri. Nuk duhet ta relativizojmë, nuk është fjala këtu për Armand Shkullaku. Këtu është fjala ta thash për 5 vjet kulturë të bashkëqeverisjes me krimin. Se këtu nuk është se doli ky rast, vetëm dhe thamë, ora këto Partisë Demokratike të prunë tash, kupton? Ne kemi 5 vjet që shikojmë njerëz që punojnë me përkushtim, që kanë vendosur rendin, që s'ka banda, që s'ka drogë, që Shqipëria po ecën përpara. Këtu kemi të bëjmë nga fillimi deri në fund me qeverisë kriminalizuar. Kështu që kjo është vetëm një pikë më shumë gotën e mbushur. Në këtë aspekt them unë që çdo formë është legjitimuar. Çdo formë gjë mund të jetë vetë viktimnesre e çdo forme. Unë jam çik i friksuar nga këto forma. Në risk është për gjithë. Po më mirë të jenë se sa të mbulohen. Jo, po është ky është diskutim më vetë fakt, kupton? Po unë kam frikë se është një shtet paralel, kupton? Më mirë të luan rolin e shtetit për cilin e votojmë. Po nuk besoj se opozita ka struktura me pajisje përgjimi. Ne nuk e dim autorin. Ne nuk e dim autorin e përgjimit, kupton? Mirë, po nuk besoj se ka vajt Saliani me Ben Ristanin kanë montu. Jo, po nuk ka rëndësi. Këta mund ta kanë porositur. Nuk është aq e thjeshtë. Ne deri tani dim që Partia Demokratike e ka në dorë, nuk e ka si gazetë. Nuk e ç'i bën kësaj. Ai që kishte edhe partisë, nuk e dha gazeta, nuk e dha prokurorisë. Mund të po përdoren këto forma, pra nëse s'ke besim për prokuroria, nëse s'ke besim ke mediat që mund ta nxjerrin, do përdoren edhe forma tjera. Ne kemi vazhdimisht në Ballkan kanë qenë opozitat, ato që kanë nxjerr faktet më të rënda për kriminalët. Dhe në rastin e parlamentit shqiptar, po mos dilte Jozefina Topalli, në sallën e kuvendit përmendte me emra të gjithë ata që më vonë u arrestuan dhe u dënuan për vrasje dhe për krime tjera, nuk do kishin folur, apo jo? Ishte kënaqësi që po ta këtu. I fola shumës dhe Shkullakut, më bërë shprehi televizive. Me rrofsh, do shikojmë në studio të tjera, pa edhe këtu edhe herë tjetër. Po, patjetër. I ftuar i radhës është një arkitekt, Gjergj Bakëllbashi, me cilin do të flas lidhur me atë që po ndodh në qendër pranë ministrisë brendshme, për cilën unë fola me Shkullakun, është fjala për Teatrin Kombëtar. Nuk ka ditë që të mos thuhet diçka për Teatrin Kombëtar, i cili është tani më një çështje për cilin ka një debat nacional. Flitet nëpër edicionet informative të lajmeve, flitet nëpër studio televizive, flitet nëpër gazeta, sigurisht. Dhe unë për të folur për këtë gjë, por në një kënd tjetër shikimi, ose të paktën unë shpresoj që në një kënd tjetër shikimi, kam ftuar Gjergj Bakëllbashin, një arkitekt. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit që më ftuat. Gjergj Bakëllbashi është, siç u thash, arkitekt, është diplomuar në Harvard, Massachusetts, edhe prej momentit që ka mbaruar studimet atje është kthyer në Shqipëri dhe është në Tiranë. Dhe është një nga pak arkitektët që njoh unë, sepse njohja ime është e limituar, tek i cili ka akoma një shqetësim, vibron akoma një lloj shqetësimi për fatin e qytetit, ose për zhvillime urbane dhe arkitekturore të qytetit. E të prova, po jo? Jo, absolutisht. Atëherë, Gjergj, jemi në situatën që ky debat po bëhet, jemi në situatën që qeveria ka thënë që është e vendosur, është e angazhuar të ndërtojë një teatr të ri, sepse teatri që është një teatr demode, i vjetër, nuk i kryen më funksionet që do t'i kryej teatri nacional shqiptar, teatri kombëtar shqiptar. Por nga ana tjetër kemi një rezistencë nga le të themi nga grupe interesi, radh parë nga aktorët. Unë ty nuk duhet fus te ky lloj debati sepse e di që nuk do, edhe nuk ke pse futesh te ky lloj debati. Po sidoqoftë, ta filloj me një qëndrim të Gjergj Bakëllbashit lidhur me këtë gjë, me fjalë. Ti mendon, ti je shqetësuar që ai teatr do prishet? Nëse prishet? Apo do jesh i lumtur nëse ruhet, nëse mbahet? Besoj që debati për teatrin, i cili në fakt mendoj që prek të gjithë ata që kanë një memorie të Tiranës, dhe që gjithashtu mendojnë për të ardhmen e qytetit, ka të bëjë në radh parë me një lloj diskutimi të pathënë për çështjen e identitetit të qytetit. Kur thoni memorie, keni parasysh memorien artistike apo memorie urbanistike? Memorien e urbanistike,
po që pak nga pak po bëhet artistike. Aktorët e kanë artistike. Po, patjetër. Aktorët nuk është se e vënë ujë në zjarr, për nuk e di, harmoninë urbanistike që mund të krijojë edhe teatri. Ata duan që këtu ne kemi dero djershëm, thon. Jo, dakord, unë po flisja për memorien e qytetit. Domethënë memorien urbanistike, siç e përkufizuat. Dhe në këtë aspekt, mendoj që diskutimi për teatrin është i natyrës së identitetit të qytetit, ashtu siç e mbajnë mend njerëzit, base siç e imagjinojnë, por në radh parë si e duan të jetë. Dhe në këtë diskutim, mendoj që pozicioni personal i duhet të prishet apo jo, është pak kompleks. Sepse si arkitekt mund të thuash që, ka gjëra nga i teatr të cilat më pëlqejnë, si për shembull marrëdhënia me hapësirën dhe sheshin që krijon rreth e përqark. Por nga ana tjetër, unë si audiencë, që do shkoja ose do çoja fëmijët e mi për të parë një shfaqje teatri, mund të jemi shqetësuar për vetë faktin që më është thënë që kjo ndërtesë ka mundësi që të shëmbet dhe nuk është e fortë për të qëndruar në këmbët e veta, ose që e ka tejkaluar kohën e vet, që kur ishte ndërtuar, që kur u ndërtua në vitet 40, dhe tashmë duhet rimenduar dhe rikonceptuar si në kontekstin e një teatri të shekullit 21. Unë vetë atë, si thua, shpjegimin e dytë, unë edhe do ta injoroja, edhe nëse ai mbahet mirë, është me themele së ndosha, po japin qendrim timin në këto. Për mua nuk ka rëndësi, për mua ajo, paktën me këndshqikimin tim, që është prej amatori, prej njeriu me sy të pastërvitur, me sy jo profesionisti. Ajo është një gjë që ajo nuk i plotëson, nuk i përmbush shijet e mia për një teatr nacional, kupton? Për ty është një gjë që edhe mund të qëndrojë në këtë lloj diskutimi, është i ke parë teatr nacional edhe në vende të tjera. Kjo duket si një gjë që Dakord. Apo jemi në fushën e opinioneve? Jo, kjo janë çështje opinionesh, të cilat sigurisht në disa raste janë më të bazuara se në raste të tjera. Po çështja e një teatri kombëtar, se çfarë duhet jetë, në këtë mes mendoj që është çështje nuancash diskutimi që deri tani duket se kanë munguar, sepse është një diskutim pak bardhëzi. Domethënë kemi në një anë thënien që duhet bërë një teatr i ri, dhe nga ana tjetër atë pjesën që thonë që nuk duhet prishur. Dhe po humbet e gjithë thelbi i pyetjes që ju shtroni me të drejtë, çfarë duhet jetë një teatr kombëtar. Ndoshta edhe unë vetë si personalisht nuk kam arritur që ta evoloj mendimin tim deri aty sa të them duhet të qëndroj, duhet jetë kështu apo ashtu. Sepse vetë diskutimi fillon dhe krijon këtë opinion, që deri tani duket se është dormant. Domethënë është i përgjumur. Jo, le të themi të diskutime që ti e ke më për zemër, sepse ne folëm telefon dhe unë pak a shumë e di se çka ke për zemër ti. Cilin lloj diskutimi ke për zemër. Ti ke merak ose ke qejf që diskutimin ta orientosh në shinat e qëndrimit që ne duhet të mbajmë ndaj traditës, ndaj identitetit të qytetit. Dhe në këtë kuptim do të vinte keq, nëse teatri do prishej. Apo jo? Jo domosdoshmërisht do të vinte keq nëse do prishej, por nëse do ta kuptoja mënyrën se si është arritur ose cilat kanë qenë opsionet që kanë sjell deri në konfigurimin e ri, cili do qoftë ai. Sepse konfigurimi i ri, siç e keni për këtë. Ky është projekti i ri. Po, ky është projekti i ri, po them një konfigurim i mundshëm mund të kishte një marrëdhënie fare të mirë me atë që ekziston, ose do ta interpretonte atë që ekziston. Nga historia e arkitekturës dhe urbanistikës kemi mësuar që ka me qindra mundësi se si mund të zhvillosh një raport me atë që ekziston. Dhe ndaj po them që është diskutim i rëndësishëm në lidhje me identitetin. Kështu që ju nuk se bëni pjesë ata fanatikët si thua që janë gardian të memorisë historike të dhe e quani atë të vendosur mirë, aty shkon mirë. Ju mendoni që mund të ketë forma të tjera që mund të krijojë një harmoni më të mirë. Që qëndrojnë po aq mirë, ose edhe më mirë ndoshta, sepse e thënë nga ajo që dim nga historia, ky ka qenë një projekt i zhvilluar relativisht shpejt, për një kohë kur gjërat ishin në evolim e sipër. Pak e ngjashëm me kohën ku jemi tani në fakt, ku Shqipërisë po i vendosej një lloj identiteti i importuar ose i sjell, dhe në këtë pikë ku jemi kemi të njëjtën, si më thënë, dilemë historike,
se cili do jetë identiteti i objekteve dhe i veprave të cilat përkufizojnë karakterin publik. Dhe në këtë rast jemi duke e lidhur me karakterin europian, domethënë të asaj çka aspirojmë qartazi për të hyrë, ku kryeqytetin e shqiptarëve duam ta shikojmë ashtu si kryeqytetin e shteteve të tjera që janë antarët të komunitetit evropian. Jo, më jemi ndonjë një përgjigje të qartë të prerë. Me fjalë, ashtu si është e zonë, me të lloj teatri. Ka i problem për ty me syrin e urbanistit, me syrin e arkitektit? Ai teatri, me fjalë, po ta kishe ti në dorë, të kishe edhe financimet e mundshme. Do ta hiqet dhe të bëjë një gjë më të bukur? Po, çfarë tani të themi më e bukur është shumë personale. Po ndoshta do bëja diçka që është më vibrante. Do ta riorganizoja në mënyrë të tillë. Një gjë tjetër. Për shembull, siç po shikojmë projektin që është, që në fakt mundohet të krijojë një lloj multidimensionaliteti të marrëdhënies së publikut me vetë objektin, që teatri i tanishëm nuk e ka. Për shembull, kemi një teatër i cili është ngritur në Tarac, për pamje verore, nga ku mund të shikosh perëndimin, mund të shijosh ajrin e jashtëm në merat që teatri i tanishëm nuk e ka. Mbase ka pasur për aspirat ta ketë njëri një kohë, po nuk e ka tani. Por, nga ana tjetër, unë mendoj që teatri i tanishëm ka një virtyt, që ka një shesh të vetin, i cili e lidh me pjesën tjetër të ansamblit historik, që sheshin mbrapa ministrive dhe rruga pedonale. Unë mendoj që ajo është një aset i jashtëzakonshëm për Tiranën, dhe në këtë rast, më thënë siç po duket këtu, momenti i atij sheshi është ky tuneli ku hyhet për pjesën më mbrapa, me që po më kërkoni një përgjigje më konkrete. Tani ne, dhe nuk kanë nevojë të diskutojmë vetëm si arkitekt, po si qytetar, a është ky tunel i barazblefshëm me atë hapësirë që ekziston tani dhe ndjesinë që ajo t'jep? Kjo është një pyetje e cila kërkon diskutim dhe unë ndoshta duhet ta shohim edhe në maket, edhe në mënyrë më konkrete, sepse këto janë vetëm foto nga këndet caktuara. Pra, kthehemi prapë ke nevojë për të patur atë diskutim, siç ndodh në çdo vend ku ndodhin projekte të tilla, që projekti ekspozohet me panele të qarta, me makete dhe është i hapur për publikun dhe profesionistët. Dhe ne ndoshta këtë diskutim në atë rast do ta kishim bërë në venun ku do ishte ekspozuar kjo gjë. Ka zgjidhje urbanistike të përkryer? Përsosur? Ka zgjidhje që janë më të përshtatshme se të tjerat dhe i kanë ekzistuar kohës më shumë se të tjerat. Ne ndoshta nga ky këndvështrim quhen të përkryera. Por asnjë zgjidhje në kohën ku është nuk mund të parashikojë jetëgjatësinë e zgjidhjes tash 100 vjet më pas. Dhe ne në këtë rast po shikojmë konkretisht që kjo zgjidhje historike, kjo që është bërë gati një shekull më përpara, po thuhet që nuk i qëndron më kohës. Dhe për rrjedhoj duhet rikonceptuar. Dhe unë jam dakord me këtë. Ti më sugjerove mua që nuk di, të kishim këtu në ekran edhe një 4 fotografi, edhe unë mendimin e regjisë do doja që ti nxjerrim dhe do doja, kjo është një, jo le të rrim te fotografia e parë, o ti shohim gjithë bashkë pastaj diskutojmë. Si ta mendoni, mund të shohim njëra pas tjetrës sepse jo, cili ka qenë qëllimi jote që ti më sugjerove mua që tani fotografi ti kishim këtu? Pikërisht, kjo vepër arkitektonike që po shohim është Filharmonia e Hamburgut. Është një objekt i cili është inauguruar 2 vjet më parë. Është nga arkitekt të një fame të jashtëzakonshme botërore, po ashtu si arkitekti Bjarke Ingels, i cili ka bërë propozimin për teatrin në Tiranë. Ka marrë një vëmendje të jashtëzakonshme. Për çfarë na ndihmon kjo fotografi në diskutimin që po bëjmë? Fakti i këtij propozimi është dhe i asaj që është realizuar është marrëdhënia që krijon me një kontekst historik që ekzistonte përpara se të vendosej objekti mbi të. Dhe këtu po flasim për magazina të një herë një kohe, në të cilat vendoseshin erza. Hamburgu është një vend tregtar me një histori gati 500 vjeçare. Magazinat janë është kjo pjesa poshtë. Pjesa e tullës. Dhe arkitektët në mënyrë koshiente vendosën që kjo nuk duhet hequr, po ajo çka ata propozuan do ishte në një dialog shumë të vetëdijshëm me atë çka ekzistonte. Dhe menjëherë objekti, kjo është edhe në avantazh të faktit që ata donin që objekti të kishte një siluet më të lartë dhe të duke nga i gjithë
delta e lumit, sepse Hamburgu është në lum, nuk është në det. Dhe kjo krijon këtë siluet, e cila gradualisht të fton të mendosh edhe për pjesën historike mbi cilën është i vendosur objekti. Po flasim për të tjera buxhete, për të tjera impenjime. Se të mesazhi është që mund të bëhet një martesë e tillë, midis traditës edhe novitetit dhe aty në Tiranë. Dhe po flasim për raste kontemporane që e kanë bërë këtë, por gjithmonë të para shumë ngushtë me buxhetin dhe mundësitë, sepse këtu po flasim për një objekt që ka kushtuar rreth gjysmë miliard euro. Domethënë është tjetër lloj impenjimi. Në arkitekturë ka rëndësi buxheti, ja? Si në çdo gjë, si dhe në studion tuaj, si dhe në shtëpinë tuaj. Jo, në televizion bëhen gjëra të mira edhe pata. Kurse këtu zakonisht gjërat e mira bëhen me lek. Po bëhen në gazetari bëhen edhe pa lek. Nëse këtu besoj që nuk ndodh kjo, nuk është arkitekturë. Ja, sidomos në rastin e Shqipërisë, ku po flasim për një objekt publik, i cili ka kosto relativisht impenjuese. Gjam, unë më të kuptoj ti dashuruar me idenë që, si thua, të bësh një kombinim midis çfarë tradita na ka ofruar aty pranë ministrisë brendshme, që ne e quajmë Teatrit Kombëtar, me ca ide kështu novatore, moderne, janë favor ca ide. Për arsyen sepse mendoj që kjo mban ngjall çështjen e identitetit dhe nuk është thjesht çështje për zgjedhje estetike. Prandaj dhe doja ta trajtoja në këtë mënyrë, sepse nga një anë në diskutime për teatrin kemi njerëzit të cilët janë të dashuruar me të kaluarën e qytetit dhe duan ta ruajnë në atë që është. Dhe nga krau tjetër kemi njerëzit të cilët kërkojnë që ta modernizojnë, domethënë të krijojnë një identitet të ri dhe më modern, më funksional. Tani, në qoftë se njëri fiket, do të thotë që ajo pjesë e memorjes historike dhe identitetit gjithashtu fiket. Dhe po të shohim pikërisht këtë rast, ka një mënyrë për të mbajtur të dyja gjallë dhe në një lloj tensioni produktiv me njëra tjetrën. Prandaj dhe po e sugjerova që të diskutonin këtë shembull. Mirë, nuk e di tani. Le ta shohim këto si fotografi, kupton edhe që si thua është produkt i një përpjekje për të kombinuar, kupton, modernitetin me traditën, me identitetin. Për ju është gjë e bukur kjo? Po, për mua është gjë e bukur. Ose mendoj, pastaj për mua ose jo është një gjë e cila është konsideruar e suksesshme. Besoj se do kishte shumë pak njerëz që do thoshin nuk është e suksesshme. Për ta kaluar pak përtej planit personal. Po ndoshta thonë që ndoshta te suksesi, me sukses nuk kuptoj faktin që i kanë ardhur sipas midesë sa njerëz që janë nostalgjik, që kanë respekt për që duan. Nuk e di, e shohin traditën me sy tjetër. Po flas në nivele kritikësh të arkitekturës, historianësh. Po them terma estetik, kjo është gjë e bukur? Po, është konsideruar që të jetë një vepër mjaft e suksesshme urbane dhe arkitektonike. Po e heqim opinionin tim dhe tuajin. Po flasim për ata të cilët e njohin nga afër. Të tilla ja kanë bërë, si më thënë, kritikat, komentet. Po që është dhe vepra tjetër, që kalojmë një tjetër. Mendimin e regjisë, na çoni pak më tutje? Se e kishte fjalë për ta apo tjetër? Se kemi edhe pak kohë, kështu që më mirë të shfrytëzojmë foton që do, jo foton që na doli. Jo, thjesht për të folur për këtë lloj debati historik në Rom, ku një kish është e ndërtuar mbi rënojat e një tempulli. Edhe kisha është e vjetër gjithashtu, a? Kisha është e vjetër, por ka ardhur pas tempullit. Tempulli është më i vjetër. Dhe në mënyrë shumë koshiente ka krijuar një parahyrje për veten e vet, duke mbajtur kolonat e tempullit. Dhe nuk ka thënë hajde ta shkatrojmë atë që është dhe ta rindërtojmë nga zero, sepse ka edhe një lloj ekonomie në këtë punë, por është bërë një kombinim i cili tash po ja bëj unë pyetjen, mendoni që është i bukur? Sepse është një vepër klasike, që i ka të dyja të ndërthurura. Po flasim për monumentalitet guri, ato janë kolona guri, nuk janë më allçie. Po pyetjen po ja bëj më tepër për t'ju kthyer reston. Jo, unë kam qenë t'ju përgjigjem, dëgjoj. Në qoftë se ne i japim një vështrim ose në qoftë se unë vet, apo ky që jam, me këtë padije që më karakterizon. Në qoftë se unë i jap një vështrim pastërtisht estetik, mua nuk më duket ndonjë gjë, por nëse i fus në ekuacion, apo historinë e këtyre. Po pikërisht. Unë për atë po flas për faktin që ne kemi një lloj koshience historike dhe nuk reagojmë vetëm ndaj diçka të momentit. Ne na pëlqen media, por qyteti dhe tekstura e qytetit e ka këtë që janë statike dhe të bëjnë të mendosh për historinë e tij. Dhe ky është
çështja e identitetit. Unë tani po kuptoj edhe këmbguljen tënde për ta ilustruar bisedën me këto fotot, sepse tani po marrë vesh edhe qartësisht në fjalë ident tënde, me fjalë ti je qartazin në favor të këtij kombinimi, edhe mund të bëhet diçka aty ku të kombinohet tradita me modernitetin. Është një mundësi. Po tani është dhe e treta, nëse mund të shohim, është një e fundit, e cila na kthen në kohë. Regjia, është një fotografi tjetër? Po. Dhe kjo mendoj që është ajo që na afron më shumë me propozimin konkret të teatrit. Ku jemi? Fokusi është objekti sipër, me atë si punë shkallëzimi me gjelbrim. Jemi në Stamboll. Në vitin 1916 u organizua një konkurs për të ndërtuar atë që quhej shtëpia e miqësisë gjermano-turke. Pra po kthehemi këtë çështje e identitetit dhe karakterit. Dhe shumica e pjesëmarrësve ishin arkitekt gjerman, tejet modernist. Jemi në kohën kur modernizmi si nocion po lindte, ose sa kishte lindur. Dhe propozimi që bëjmë nuk ngjan fare me këto xhamit rreth e përqark, por ama ka elemente të tilla të cilat të kujtojnë natyrën historike dhe për më tepër e ulin diçka shumë të madhe në nivelin e qytetit nëpërmjet kësaj shkallares, që besoj që dhe propozimi i këtij arkitektit danez e ka për vendin ku është bërë. Ka një shkallare aty që të ul gradualisht në nivelin e qytetit. Kjo është në 1916. Në fakt është diskutimi që unë bëra me ju, të paktën mua, nuk e di teleshikuesit, më duk më interesant se sa unë e prisja, sepse nuk e di, gjithë këto ditë, shumë se 2-3 javë, diskutimi ka qenë natyrë shumë politik, palët janë polarizuar, kanë qenë llogoret e tyre. Dhe ky diskutim synoi këto që thatë ju, synuar që ta nxjerrë çik debatin nga gracka politike dhe ta vendosin në shina, le themi, profesionale. Kështu që të falenderoj shumë që ishe këtu. Ke ndonjë tjetër për thënë? Që mund ta kesh merak? Të falenderoj ty për formatin, ose ju falenderoj për formatin e emisionit, që lejon këtë lloj shprehje për arkitekturën dhe qytetin, që ndoshta në emisionet tjera nuk është e mundur, dhe për këtë e vlerësoj programin tuaj. Po ishte e patë mundësim për ta bërë qartë të idenë, me fjalë. Besoj se po, ju duhet ma thoni. Jo, për mua po, nuk e din, se mund të kenë ndonjë gjë pa thënë akoma. Ka shumë gjëra, por besoj që në këtë format i thamë ca gjëra. Shumë faleminderit. Faleminderit ju. I ftuar i katërt është një kolegu im sërish, kisha Shkullakun përpara arkitekt Bakellbashit. Mbas arkitektit do kem Ilir Yzerin dhe do të flasim për një dokumentar që ai ka bërë lidhur me kompozitorin e njohur Kastriot Gjini. Një minuta të fundit programin Provokacija do t'i dedikohen Kastriot Gjinit, kompozitori i njohur i kohës time, do të thoni gjeneratës time, ka vdekur në vitin 1979, ka jetuar pak, ka vdekur i ri, po ka lënë disa këngë shumë të bukura, disa kompozime shumë të bukura që kanë mbetur edhe sot e kësaj dite. Ka shumë njerëz që kujtojnë dhe midis atyre që kujtojnë është dhe Ilir Yzeri, që unë e kam në Provokacija, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit që u gjetë. Iliri ka kujtuar në një mënyrë të veçantë, ka bërë një dokumentar që ja ka kushtuar Kastriot Gjinit, dhe ne do flasim për këtë gjë, por për të marrë një shije, le të themi, autentike prej Kastriot Gjinit, për veprës së tij, le të dëgjojmë pak një, le të themi 30 apo 60 sekonda një këngë të Kastriot Gjinit, dhe pastaj kthehemi në studio dhe flasim për të. Ja vjen kur me mja spret Interesant Sa dukesh sot Me stridash ndizë dhe një neon Janë sytë e tu Sot ka dërsi Ka dritë e tyre Qitë shka ndryqon.
Kjo është kënga mes dritash. Kjo është kënduar në festivalin e 10, në vitin 1972, në dhjetor të vitit 1972, nga Vladimir Muzha. Para kësaj, Kastrioti ishte bëri famshëm, sepse në vitin 1968, ai, si thua, u bëi njohur, i famshëm, me njëherë sa po kompozoi këngën Kartolina, e cila u këndua nga Sherif Merdani, fillimisht u këndua në estradën e Tiranës, pastaj në anketat muzikore, në atë kohë ju e mbani mend, mund që ishin anketat muzikore. Dhe Ferdinand Deda, Ferdinand Deda e triti Sherif Merdani nga Libradi, hajde ta se kam një këngë të një djalit të ri, kur e kompozoi këtë këngë, Kastriot Gjini, Kartolinën, ishte 20 vjeç, dhe më e bukur ishte se Kastriot Gjini nuk kishte mbaruar as në shkollë muzike, ka mbaruar për anglisht, dhe ishte student i shkëlqyer, ishte shumë i mirë dhe në matematike dhe në fizikë. Ishte gazetar i radios i jashtme, dhe kur e bëri këtë këngë, pra ishte 20 vjeç, dhe pa e njohur fare pra muzikën, sepse ai kështu kompozonte, pra i linte këngët, ishte si një lloj kështu rapsodi, si thua modern, si Bob Dylan ose të tjerët, dhe ja jepte kryesi bashkëpunimet e tij kanë qenë me Robert Radojin, çonte te Robert Radoja, meloditë edhe i hidhnin në pentagram pastaj. Gjithë gjëra për Kastriot Gjini, i ke mësuar me këtë rast që bërë dokumentarin, apo i ke ditur më parë? Shiko, unë për Kastriot Gjini, lidhja ime me Kastriot Gjini është kjo. Është një lidhje e brendshme. Domethënë fati i këtij njeriu mua më rrinte kështu si pesh në shpirt. E para një këngët e tij, më kujtoheshin gjithmonë, i dëgjoja gjithmonë. Nuk ke asnjë lidhje të natyrave të tjera. Thjesht unë jam pak më i madh se ju. Domethënë, por në vitin 1968, 69, 70 unë kam qenë gjimnazist dhe këngët e këtij unë i kujtoj të gjitha. Dhe vazhdimisht më vinin ndërmend, po sidomos një këngë që unë e çmoj shumë, Duart e tua e Sherif Merdanit, është për mua një nga këngët më të bukura. Mirë, po ajo që më tërhiqte më shumë te ky njeri ishte se fati i këtij njeriu dhe prania e tij në jetën kulturore shqiptare. Kupton, ky njeri ishte edhe dëgjoja shumë nga të tjerët që Kastriot Gjini ishte super i talentuar në muzikë, por ishte edhe një njeri, domethënë që nuk mund të gjej dot një të dy, i qeshur, i dashur, i ëmbël dhe me një fat tragjik, vdiq nga zemra në vitin 1979, pa bërë 30 vjeç. Fatos Tarifa, kam përshtypjen që kishte parë dokumentarin tënd edhe i ngacmuar edhe nga dokumentari, po edhe nga kujtimet vetat, sepse nga shkrimi që kishte bërë dukej që kishte pas njohje personale. Po, ka qenë miq, ka qenë shumë miq. Edhe kishte bërë një shkrim, edhe unë kam veçuar një pasazh, ku ai thotë: "I gjallë pas vdekjes nuk mbetesh dot nëse gjatë jetës nuk e bërë diçka të vyrë, diçka të veçantë që bashkozve tu ketë mbetur në mendje ose tu ketë hyrë në shpirt. Pra, nëse nuk ke lënë kurfar gjurmë në hapësirën dhe kohën tënde apo në jetën dhe kujdeset e tyre." Oti Gjini, Oti është forma përgëdhelëse dhe shkurtuar si e thresin miqt, i transcendent ton kufijtë e moshës dhe të kohës tij. Ai është mes nesh edhe 40 vite pasi është ndarë nga jeta. Unë të bëj një pyetje pak, le të themi, mistrece. Nuk e di, vëmendja jote ndaj Kastriotit, ose edhe e Fatosit sa më shumë, mos është më shumë një nuk e di, produkti një inspirimi personal tënde, apo një njohje personale që ka pas Fatosi. Është një abuzim emocional, si thua, kështu, teprim emocional. Abuzim jo, sepse edhe mua më pëlqen muzika e tij, e kupton? Shiko, unë në fakt jam ngacmuar për të bërë një dokumentar të zgjeruar për Kastriot Gjinin nga dy gjëra. E para njëherë, ne kemi pasur një pranverë të shkurtër, që kanë qenë vitet 68, 69, 70, deri në 73. Unë e kam jetuar atë pranverë, kur kam qenë 14, 15, 16, 17 vjeç, e kam jetuar. Bile po tregoj një kuriozitet, që në këtë kohë, unë kam qenë në Peshkopi. Dhe Peshkopia ishte si një Paris i vogël. Ne, mbasditeve, në këtë kohë, grupe, shkonim në shtëpitë e njëri tjetrit me mbrëmje vallëzimi, atë kërcimin Alba, këtu shumë veta e kanë haruar, por ka qenë një, me mbiemrin Selimi, një koreograf në Tiranë, shpiku një kërcim Alba, 4 me 2 çifte. Ishte modern, më kupton, por edhe kështu tradicional. Dhe ju përhap si virus. Dhe kënga Kartolina, Kastriot Gjinit, apo Fqinja, apo kjo interesant, apo këngë të tjera të Agim Krajkës, të Agim Prodanit pak më përpara, ishin kështu në çdo gëzim familjar dhe shpërtheu një mani për të bërë mbrëmje vallëzimi. Më kujtohet bashkë me një shokun tim në Peshkopi, shkonim, ai binte xhezit, bënin ndërmarrjet pafund, njëherë kishte ndërmarrja filan X, në orën 7 ka mbrëmje. Ishte një atmosferë gati surreale derisa ndodhi ajo që ndodhi. Dhe kur ndodhi ajo që ndodhi pastaj, që goditja e tmeshme, të gjithu
Tromax, më kujtohet, për të marrë vesh se çfarë do të bëhesh më tek, kemi shkuar kemi pyetur një berber lart, i tham çfarë do bëhet me flokët. Më mend se në çfarë bote surreale ishim, do na tregonte dhe berberi thosh nuk e di, mund ta vinoj urdhër për shembull ti lëm flokët deri tek gjuri. Budallëq e tjera. Kështu që ajo kohë mua më vinte gjithmonë përmes Kastriot Gjinit. Pastaj kur e kam parë nga afër krijimtarinë e tij, kam parë dhe kur e dëgjoj sot, kam parë që ajo krijimtarinë nuk ka, si të thuash, asgjë të ndryshme nga këngët rock të asaj periudhe. Dhe pastaj Kastriot Gjini ishte prej atyre kompozitorëve që solli Beatlesat në Shqipëri. Në shtëpinë e Kastriot Gjinit, Fatos Tarifa, Timo Floko, ishin kështu, domethënë ishte kthyer si një qendër e madhe ku eksperimentoheshin mbrëmje. Solli Beatlesat në shkuptim. Pra, ai dinte gjitha këngët e Beatlesave përmendsh dhe i këndonte. Ai ka një zot mrekullueshëm. I solli me smish. Me smish edhe në, domethënë këngët e tij po ti vesh si shton specialistët, këngët e tij janë të thjeshta, thjeshtësia e këngëve të tij mbështetet edhe në tonalitetet e këngëve të jugut, por ka edhe këtë thjeshtësinë që kanë Beatlesat në ndërtimin e këngës. Jo, me që kuptoj unë ti e shumë më i lidhur me muzikën që është prodhuar në ato kohë. Jam i lidhur se unë. Sepse shoh që njeh emra shumë, njeh këngët e Kastriot Gjinit, njeh të gjitha. Është një pasion i vjetër jo? Shiko, në fakt në atë periudhë edhe unë jam marrë me artin, pak po jam marrë shumë pak me artin, por unë e kam ndjer atë periudhë dhe ajo që më shqetëson sot si gazetar, si Ilir, kaq. Dua që të krijojmë ose të tregojmë brezave, se ne tash po futemi në fazën e tretë, të tregojmë që edhe në kushtet e një diktature të egër, prap njerëzit kanë jetuar. Sepse është krijuar një përshtypje gabuar, sikur gjatë natë kohë ne kemi qenë gjithë me, domethënë duke vrarë njëri tjetrin. Dilim nga shtëpia dhe vrisnin, ti vrisni 200, ai vrisë 300 etj. S'ka qenë kështu. Domethënë ne kemi jetuar si gjysmë budallënj, po, si gjysmë të çmendur, po brenda kësaj hapësire gjenim edhe, domethënë, liria, si thon filozofët, është vështirë që të mbytet. Vetëm se Ilir di çfarë on kur vjen puna e qëndrimit që ne mbajmë ndaj diktaturës, atë bëjmë diskutime të kësaj natyre. Ne me lidhjen shkrimtarëve jemi të ashpër. Ne me artin përgjithësi jemi të ashpër, sepse konsiderojmë që ka qenë një vegë, një instrument në shërbim diktaturës, dhe një mas madhe ka qenë. Edhe përgjithsisht nuk kursejmë njeri, kursejmë kaderen, e në i qerek autori tjetër. E bëjmë përse se jemi hipokrit. Nuk kursejmë njeri, nësa të muzika, ne jemi... Pak më tolerant. Më tolerant, vaqëzelen, me gjithse këngë të vërteta, të papolitizuar, i ka ngelur pak, ne konsiderojmë një ikon. Kastriot Gjini e kujtojnë pas 20 vitesh. Kastriot Gjini është i veçantë për një arsye tjetër. Kastriot Gjini është i pari, ose ndoshta edhe i vetmi, në traditën e muzikës së lehtë shqiptare, që ju largua ideologjizimit absurd. Ai është i pari që futi në këngën shqiptare, domethënë jo vetëm e modernizoi atë nga pikpamja e muzikës, por e modernizoi atë edhe nga pikpamja e tekstit. Pra këngët e tij nuk e turp ti këndosh sot, se ka një problem kënga shqiptare. Teksti si ishte e tij, apo ishte e tij? Po kjo është më bukur, që tekstet i kishte ai si ide, do a jepte të tjerëve, bëj kështu thoshte. Domethënë ti këndoje në atë kohë interesant, fusje fjalë interesant, më dukesh sot ose me dritash që është pjesë e kësaj, ose fqinjës, ti këndosh fqinjës, apo ku diun duart e tua, apo kabina numër 3. Ç'është kabina numër 3? Edhe bëj bukur është që tekstet e tij i kanë bërë miqtë e tij, Flutura Gërmenji, Shaban Murati, që ishin poet, por jo se Agim Sheu ka bërë këngë Kartolina. Më kupton? Pra ishin fabula që i kishte ky në fillim. Këngë për partin ka? Ky nuk ka këngë për partin, është e çuditshme. Nuk ka asnjë? Jo. Ky ka këngë për dëshmorët, ka një këngë më duket për dëshmorët, ka një këngë për këtë partizania Ofeli që këndon në Vruz Yzeri, që është shumë e bukur. Jo, nuk ka këngë tilla. Shiko, jo se ishte disident, të kuptohemi. Nuk e bëri këtë se ishte disident, askush nuk e bënte me qëllim, por nuk i ngjisnin këngë të tilla. Po dikush edhe i ka mëshuar kësaj, le të themi, një lloj persekutimit atij, ka qenë i përndjekur? Jo, as pak. Ky ka qenë pjesë e elitës e borgjezisë komuniste. Dhe unë te ky dokumentar kam tekstuar këtë ide, që e kam edhe tek librat e mi. Komunizmi shqiptar u varros prej borgjezisë komuniste, prej borgjezisë vetë, prej elitës vetë. Asë që përgatiti vetë, ata e varrosën, studentët që u ngritën në demonstrata, ishin bite elitave komuniste. Sepse
regjimi, sepse diktatura komuniste u tregua jashtëzakonisht e egër me kundërshtarët e saj. I vrau, i pushkatoi, i përjashtoi nga jeta e përbashkët, nga jeta ekzistenciale, s'kishin asnjë të drejtë. Dhe mos harrojmë një gjë, ishin studentët parët dhe Partia Demokratike që ishte përbërë në pjesën më të madhe nga elitet komuniste që kërkuan të dalin burgosurit politik nga burgu, që bën aleancë me të përndjekurit politik. Dhe Kastriot Gjini ishte pjesë e kësaj elite, jati i tij kishte qenë partizan dhe kishte bënte pjesë në kompaninë e sigurimit të Enver Hoxhës. Dhe më e bukur është e jema Krisanti, jati ishte nga Tërbaçi i Vlorës, Gjini, kurse jema nga Vithkuqi. Pra, te Kastriot Gjini është tamam kjo impleksja, si thua, e familjes të kësaj periudhe komuniste, themi kështu, të elitës moderne komuniste, që ai e ka përceu pastaj pak më vonë. Bile edhe jati, si për ta përmbyllur gjithë treg, vuan edhe ai një nga këto pasojë që i vuajtën përgjithsisht elitet komuniste, futet në burg në 74. Bën 2 vjet burg për një akuzë banale që s'u vërtetua, por që i kushtoi shtrenjtë edhe Kastriotit. Për mua këto kompozitorë, për të kthyer prapë diskutimet që po bënim. Për mua kompozitorët kanë qenë të pjesa e penalizuar e artistëve, sepse njeri që do të bëj muzikë, edhe të ketë mbi kokë një shpat Damokleu, regjimi që i thotë jo bëj kështu, është penalitet i rëndë. E megjithatë, kur vjen puna, këta ne i dëgjojmë edhe sot, edhe këngët që janë çik le të themi të politizuara, dëgjohen sot. Unë nuk e di pse ky koeficient tolerance. Shiko, ne për fat të keq ne kemi këngëtar shumë të mirë dhe kemi këngë shumë të bukura. Me profesor Robert Radojën, që ishte një nga pjesëtarët e dokumentarit, ai bëri një panoramë të këtyre kompozitorëve dhe të këngës shqiptare, që fillon me Muharrem Xhedikun edhe që vazhdon pastaj me Apostol Simonin, se s'duhet përmend emra se ata që më dëgjojnë ndoshta Agim Krajka, Agim Prodani që është i famshëm në vitet 60. Dhe derisa vim te Kastriot Gjini, Agim Krajka po ashtu e të tjerë. Mirë po, për fat të keq, kënga shqiptare nuk linte ashtu siç linte, prandaj Kastriot Gjini është një fenomen, sepse ishte kantautor, e linte vetë këngën. Duke qenë, si thua, jashtë të themi kështu, jashtë elitës muzikore, ky i linte vetë këngët, edhe subjektet, temat e këngëve i përcaktonte vetë që në fillim. Për shembull, të them ty, ka një këngë çapkëne që këndon Francesc Radi, që është e gjitha një rock kështu. Edhe tregon Shaban Murati që punonte në një zyrë me këtë, thotë se pyet si lindi kënga fqinja për shembull. Kënga fqinja ta lindi në atë kohë tonë ishte një këngë shumë e përhapur nga Brazili, më duket për fqinjë, se më mendem. Ore, radhë muhabeti, ore ke fqinjë të bukur ti në pallat? Po un kam njërin thoshte tha njëri aty në zyrë. Po kam një shumë të bukur. Po ti ke? Tha dhe Kastriot, ore kam dhe unë një shumë të bukur, që është një bjonde. Po mirë, po si t'ja bëjmë? Hajde, edhe ulëm bëm tekstin aty. Bëj, edhe teksti i asaj këngë, me një fjalë, kështu lindin këngët, më kupton? Pra nuk ishin produktat i zërit off të diktaturës. Ose tjetra, vi një herë në zyrë thotë Shaban Murati dhe isha në ditëlindje dhe ishte gruaja ime ajo sotme. Dhe unë mora kitarën se bia kitarën atëherë dhe filloi të bia si budalla kitarës, kështu, dhe më kaputën gjithë telat, edhe mbeta me një telë, dhe vite, ore, diçmë ka bërë vaki, i rash asaj kitarë dhe më kaputën gjithë telat dhe mbeta si Pagarini me një telë. Ua, po kjo është këngë e shkëlqyer. Ulu, edhe aty i bërit. Dhe këngë çapkëne, është një nga këngët prapë më të bukura, është e gjitha rock. Pra, kjo atmosferë ishte si thua një lloj përjashtim nga muzika tradicionale që kontrolloheshe, tekstet që të vinin të gatshme, me frymën e partisë etj etj. Mirë po, Mustafa, me që mirë për rasti duhet përmendim edhe ti besoj ke dieni. Të mos harrojmë që në këtë kohë, në Radio Tirana, në Radio Televizionin Shqiptar, ishte një grua për cilin flitet pak, Nefo Myftiu. Nefo Myftiu, gruaja e Manush Myftiut, është ajo femër që bëri festivalin e 11, që ishte super liberale, që i përkrau të gjithë këta artistë. Dhe ajo e bëri festivalin 11 dhe që përkrahte gjithë këta. Nefo Myftiu ishte si thua mecenatja e frymës liberale që u krijuar në atë kohë. Unë për Nefo Myftiu flet edhe Kadareja, për Agim Myftiun edhe por Nefo Myftiu, gruaja e Manush Myftiut, për çudi ishte pjesë e elitës, por ishte nga ato gratë e rralla, politikanët e rralla dhe gratë e rralla që megjithëse ishte pjesë e diktaturës nuk e donte diktaturën. Shikoj Ilir, nuk e di a i ke idejnë se që mendojnë këto, nuk e di, krijuesit e rinj, ose këngëtarët e sotëm mbi këngët e Kastriot Gjinit? Unë në dokumentari im ka 11 të ftuar, intervistues. Dhe midis tyre me qëllim kam zgjedhur dhe Elton Dedën, që është i kantautor që unë e çmoj shumë. Dhe Elton Deda, edhe brezi i tij, po dhe është një grup X Boys që e ka kënduar këtu tek ju tek televizioni Klan tek 100 këngët e shekullit, ka kënduar një nga këngët e Kastriot Gjinit, kabina numër 3 që i çmojnë shumë.
Dhe Elton Teta këtë më thotë që këto këngë, kur i dëgjon sot, këto këngë janë të gjitha, këto këngë janë si këngët angleze të viteve 70. Nuk kanë asgjë mangut, kanë atë ritmin e tyre, kanë, si të thuash, atë ngarkesën prap të tyre, më kupton, janë të bukura, janë shumë të thjeshta dhe janë rock të gjitha. Kjo është shumë e çuditshme. Kanë ato kitarat, sa ishin futur kitarat akustike që këtu ndjen fort, jazzin, domethënë kanë gjithçka që kishin këngët e anglezët atyre viteve. Ti e ndoqe Eurosongun? E ndoqa. Edhe të përfshiu emocioni që aty ishin tre shqiptarë. Tre shqiptarë? Po, më përfshiu emocioni dhe jo vetëm do përpara Eurosongut, unë kam bërë një shkrim për Ermal Metën. Dhe ishin djalë i talentuar. Shumë i talentuar. Dhe kam thënë këtë gjë që ne ka ardhur koha që të themi që ky vend është i bukur, sepse paraqitja e tre shqiptarëve në një festival, në një ngjarje të tillë europiane, e tre shqiptarëve, pra parasysh se jemi 2.800.000 veta, miku im i dashur. Nuk jemi Italia 70 milionë dhe përfaqësohet nga një shqiptar. Ne jemi 2.800.000 veta. Ja të themi 7 milionë gjithsej, por nuk ishte, pra ke Rita Orën, Beberexhën, kupton po i mbysim, pak a shumë domethënë nga do që ta kthesh kokën, ke dhe futbollistë shumë të talentuar. Në fushën e muzikës ka një lloj afirmimi spektakolar. Në futboll, edhe në fushën e sportit. Po jemi pak, ki parasysh se jemi shumë pak edhe prap kemi emra që dëgjohen. Pra kjo do të thotë që vetëm ti i quajnë produkte shqiptarët? Rita Orën, qoftë edhe Ermal. Shiko, po i quaj ashtu sepse geni i tyre është shqiptar. Po sido që tjetë ata, unë i besoj, nuk jam racist fare, por më pëlqen që të identifikohem. Pra nuk më pëlqen që të them që jam europian jam, por ndjem prap mirë kur them jam shqiptaro europian. Dhe në këtë pikpamje ata janë europian, po janë dhe shqiptar. Dhe më vjen mirë që ashtu si Dora Distria, si Nën Tereza dhe të tjerë emra të shquar, edhe këta nuk harrojnë të thonë që jemi shqiptar. Kjo është shumë e mirë. Jo se na bën gjë, por kur dëgjon që vinë të huaj këtu dhe na quajnë, kupton, akoma si njerëz me bisht, me thënë të drejtën nga njerë ke qef ti je pak kështu etnocentrist, po gjej një fjalë më të. Falenderoj që ishe këtu. Falenderojmë tu dhe është gjithmonë kënaqësi të vi me ty Muçi. Mira dhe ky është dhe fundi i programit Provokacija për sonte, mbylla me Ilir Yzeri, i cili sapo ka bërë dokumentar dedikuar Kastriot Gjinit, kompozitor i njohur, që është ndar nga jeta në vitin 1979. Por unë kam patur të ftuar gjithashtu profesor Xhevat Lloshin, me cilin bëra bisedë lezetshme, dhe do ta kemi edhe javën tjetër Xhevatin për të vijuar bisedën që unë e lash përgjysmë. Kam patur kolegun tim Armand Shkullaku, me cilin bëra bisedë politike lidhur me çështjen kryesore të javës, që është çështja Xhafaj. Pata edhe një arkitekt, Gjergj Bakëllbashin, me cilin bëra bisedë të veçantë, edhe interesante lidhur me Teatrin Kombëtar. Bashkë do shifemi si gjithmonë të martën e ardhshme në orën 20:00. Deri atëherë, tung!